Alqi Blako ish deputeti socialist, ka lënë qelin e burgut pas një vendimi për ndryshimin e masës së sigurisë nga gjykata e posaçme. Vendimi është zyrtarizuar këtë tejnte pas kërkesës së bërë nga ish deputeti dhe avokati i tij Sokol Hazizaj. Ky verdikt u pranua nga gjyqtarja Irena Gjoka, e cila tashmë e çon në shtëpi ish deputetin. Blako u arrestua më 1 prill të këtij viti pas akuzave për përfshirjen e tij në aferën e inceneratorit të Fierit, kur mbante detyrën e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit. Po për këtë afer ka shkuar pas hekurave edhe ish ministri mjedisit Lefter Koka.